Vllaznia e Shkodrës ka regjistruar fitoren e dytë në handball duke mundur ekipin e kombinatit të Tiranës me rezultatin 24-19. Ballafaqimi në fjalë që i përkiste javës së tretë të kampionatit kombëtar të handballit për meshkuj është luajtur në pallatin e sportit Qazim Dervishi të Shkodrës dhe është dominuar tërsisht nga skuadra kuqe blu e drejtuar nga trajneri Artan Durro. Jam shumë i kënaqur nga loja, kishim mungesa në ekipsat, sepse jena të lejzu në ishën tjetën në Elbasan me të lojtarë kërësorë të shtatë qësëpar, shu që ishte një nërtim informacionit në ishe, me djemë të ri, të cilët nuk i gata ku me lujtë fort. Po, jam i kënaqën, po vështë që shkaj loja, po ati oscilacionin loja dhe lojtarë të mi kishin gabime, së do mos në pjesën e sulmit. Po, me gjithë të loja në shkaj mirë, fituam sot, shpresojmë që në ishte tjera në esmarë dhe mos kena penalizime dhe denime tjera që nikojnë në qërin e ekipit. Në basë dujave ne shkojmë në ulltojmë për Cërik. Me Cërikun është një ekipi fort, më objektivin për fitore, ta në ishte janë objektivet fitore. Shpresojmë që të bëjmë matë mirën. Për të theksuar se Vllaznia arriti këtë fitore pa pasur në formacionin e saj tre titularët bazë, Giulio Dushin, Gjakovarin Hedon Leshi dhe Kledio Frangaj, të cilët pas replikave me gjyqtarët e ndeshjes së javës së kaluar në Elbasan janë dënuar, i pari me dy ndeshje dhe dy të tjerët me nga një. Përsa i përket ndeshjes Vllaznia Kombinati, më i mirë në fush ka qenë handbollisti ulqinak që luan për ngjyrat e Vllaznis, Indrit Ramushaj, i cili ka qenë golashënuesi kryesor për të vijuar më pas edhe me kapiteni Indrit Qelza, Ledio Durro, Adison Turhani, Sirgit Pietri dhe Adnan Hoxhiç.